Farë dashin të mash prej mjë për emocion. Bon me kalush do dhimbje unë ty t'kom infuzion. Kus një është mirë therëm folim deri von. Për ty ila unë kejton ashtë smanim për kërkon. Thërëm kur je keq, me mu fol, kur dhe m'kryt bona, parat step mon, me t'u shdi kur u balëve që di që jena. Piu, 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 piu. Hej, do t'kishe vdekti të shi. Piu, pëse nuk vdes? Kam bo kodni.